njëkohësisht ka lindur një yll i ri për komunën shqiptare që do ta shndrisë në shekull. Prandaj ne sa përgëzohemi për këtë ditë të ndryshuar, dhe së bashku të themi lere lati qoftë atij e gjithë dëshmorëve tanë në shekull. Bravo. Duke e dëgjuar kundërshtet e lideruesve të kësaj dite, uroj kohë të këndshme dhe pastaj të cikrojmë votat në përfitim të kësaj dite të madhe. Faleminderit. Faleminderit të mbjetër, është duke që të dekshtë e më kësë e përshkët të këtë propohë. Kjo është era 2, me temit shpallës i viti i gjithë kastronis ka në beo që kisha katolike Zoja Shkodrës me komunitarin do Peter Popper dhe Federata Panshqiptare Vatra me kryetarin Dita Mishto në bashkurt në këte vend që pa dushim është bërë një qenër gjithë shqiptare e këti tre shteqi, pa kur fardalimesh, faleminderit. E lëpse, ne e të dashënit tanë të vdekur nuk i bëjmë festime e ditëlindjes, ditëlindjen e Gjergj Kastrioti jemi duke festuar, sepse ai nuk vdes kur, është i pa vdekshë. Për këtë rast, grupi i ngarkuar për përgatitjen, ka ftuar personë të dalluar nga komuniteti, si me përfaqësues të dy shteteve shqiptare. Andaj, për mos të gjatë, u fillojmë programin. Fjalën e rallës e ka profesori Shkodran, i cili pothuajse tërë jetën e kaloi në Vërgim. Është nidur në Shkodër në vitin 1995, ku mori edhe edukatën fillore letërmjesme. Studimet universitari i meri në Firenze e Italisë, ku diplomoi me 1943. Pas i kthehet në Vendimje, me lanin e ti të një intelektuali, të ri, fillon punën dhe së shpeti merr pjesë në rezistencën antifashiste. Me 1946, duke e parë gënimin e pushtetit popullor dhe duke e thënë haptas, dënohet me 15 vjetë burë nga të cilat bëri 10. Me 1959, u arratisë në Jugoslavi, nga ku me 1961, dorë në Itali dhe me 1962, emigrojit në shtetë të bashkurët të Amerikës. Në vitën 1977, ma studime të me pashme në Firenze e Sorbonë, me sukses doktoroj në gjuhën frange pranë City University of the City of New York. Për 25 vjetë ishte profesor i frëngjishtës në kolegjit Amerikani dhe kryetar i departamentit të gjungurit i huja për shkollat e qytetit Malvern, New York, koordinator i programit të studime të avancura Licej Universiteti Adelphi Garden City, New York. Është autor i shumë shkrimë me tema shqiptare dhe drejta e njeriu, si dhe libri autobiografik në Nihitë Rozatës, profesor doktor Sami Repishti. Duke mos qenë në gjenje për të marrë pjesë këtu, profesor Repishti në ka dërguar fjalimin e ti e që do të lezoj ish antari dhe disa herë kryetari i këshillit të kishës, antar i shumë vjeçari Vatrës, pjesëmarrës dhe organizator i shumë aktiviteteve të organizuara nga kisha, nga Vatra dhe jetë të tjera të komunitetit, zotë e zotri, zotin Tonin Mirakaj. I në ruëm Dom Pjetër Popaj, fakultetari kishë katolike, apostolike, romani, Zoja Shkodrës, shtylla shpirtërore e grigjës shqiptare amerikane në Amerikë. I në ruëm zoti kryetar i këshillit kishës, Leonardo Berisha, i në ruëm kryetari të bimit, zoti Mark Shkreli, të nërruen përfasus të dy qeverive të republikave tona, Shqipria e Lirë dhe Kosova e Lirë, të nërruen më thejsë të Vatrës, Lazën e Motra, mirë dita. E një vetën privilegjumëm me përshnet këtë të bim Bernardine heroj tonë komtar Gjergj Kastrioti të Skenderbeu në rastin e ditë lindjes. Në lejoni të kujtoj një shkrim afer dy shekuj ma parë, nga princesha shqiptare Elena Gjika e njohur si Dora Distria me banim në Rumani.
Mund të dukej se shqiptarët e vendosur për një kohë shumë të gjatë në bregun tjetër të Adriatikut, është fjala për arpresh në Itali, nuk do të kishin ruajtur vetëm një kujtim të bajgëlluar për bemat e heroit të Krujës, ose është kështu. Dhe fjalët që thuhen në mosmirënjohjen e popujve nuk mund të zbatohen këtyre shqiptarëve. Në qoftë se pushtusit e huaj nuk lejojnë të ngrihet një monument kastriotit të madhë në vendin e Gjitlinis, emni në heroj vazhdojnë të bekojnë dhe kujtimin e ti të lavdrojnë për sa kohë të rrahë edhe një zemër shqiptare me të dy gadishuj. Në këtë pozit dhe në këtë moment historik jemi nësot në shtetit e bashkurat Amerikës. Emrin e ti do të bekojmë dhe do të lavdrojnë, deri sa të ra edhe një zemër e vetë me shqiptare në këtë vend. Qoftë beku e emni që është kastriotit që kanë dhe për jetë të jetëve. Sot, tekstet e historisë onë kumëtare në përpërcojnë se kujtimi Skënderbeu të jetoj jo vetëm në zemrën e popullit që e lini. A i pati në shtrirje që kanon të këfir të i fatishullit Balkani, kishtë rëndësi europiane. Skënderbeu i beri të gjitha kohrat të flistin për të. Homeri, poeti i Greqisë antike, e përcaktoi fjalën hero. Një njeri që ka një forcë të minatyrshme, mundësimin të jashtëzakonshëm, dhe një aftësi që favorizohet në vendi dhe dy evitet dhe në atë të përjetëshëm. Në këtë sallë që ma në emrin e shëjtorës në Nazarete, na bekojmë dhe lavdrojmë sot emrin e Skënderbeut, si që ban një komi që pëtnum dhe krishterë dhe muslimanë, pa dalim. Sot Shqipëria është i vetëm i vend në botë në popullësinë me shumicë muslimane që respektojnë një hero kombëtar dhe krishterë. Kështu vepron një komi që pëtnum. Por heroi duhet të japë një kuptim e mëti, duhet të luftojë për një kauzë ose një ide. Ka shumë pak vend për herojt e luftrave që kërkojnë pushtetë, që ndryshojnë kufit të tjera. Heroi Skënderbeu luftoj të huajin e paftu dhe mrojt i liri në jetën e një popullësie që dishon të një jetë në paqë. Luftari i madhë ishte Mik i Paqës dhe përket a i admirohet dhe adhurohet nga gjithë shqiptarët pa dallim. Kështu tregon historia. Pyetja themelore, ç'është historia? Duhet të shoqërohet me pyetje konsekutive. Është një kronik, një tregim interpretues për shkrim një gjarjesh të thjeshta apo evenimente që kërkojnë analiza politike, studimin e orientimeve ekonomike, traditave kulturore, ideologjive, konfliktuose, dhe ndryshimeve institucioneve të venit. Kështu duhet qasë dhe studimi i epokës kastriotiane. Kjo është dhe përshtypja ime, sa herë që lexoj shkrimin shtypin e botime shqiptare, kur është fjala për riinterpretim të ngjarjeve të historike të skallurës sot, akoma të pas volume. Dhe një johën ka nevojë për dritë, me ndryshue sa më shumë të jetën unë të botën e arsyës që e ka mullu e sheku i mëratë. Nga kaosi i drita kryon një botë, ka mjeftë kaosi në fushën e historiografëve shqiptarës sot në vendin tonë, dhe kjo për arsyët vlerave të historianëve tonë. Perspektivat e tyre të ndryshme, për arsyët ndryshimeve, mosha si të mos për ata që kënohen bashkë me nëronin shqiptarë, kur Shqipëria ti që i flakë, dhe vrulli rinor për ata që vujten, u linën dhe u rritën në vujte dhe të shmuën për fundimin tragik të prindve në Shqipëri të mirë, që unë pa dëshirë e quaj Republika e Vujtjes. Plasa shoqërore që ndau vendin tonë në dy kategori me zjarrin për vlus të luftës së klasave, shprehja më barbare e sistemit më antinjëzor që këtë njëzër diktaturët proletariatit.
dhe efektet e së cilës e konceptet ideologjikët saj njëhen akoma sot në vendin tonë të indoktrinuam pashërim. Po të kuptimi personale historiande që përqafkojnë orientimin propër e një morë si një pare për të kushmëri historike për Shqiprinë dhe të tjerëve që shofin në këtë orientim vazhdim përhershëm diktaturës kuqe. Logika historionit për zgjedhje, për jashtime, qështimimi, rëgon prirjen e gjukimi ti në paracit si të vërtet atë që i përqen. Pa kohë më parë unë shkrujshë, mas teke Skënderbeu traktati i vitit 1479 në mes të Venedikut dhe Turqisë, njohu ushtimin e Shqipërisë, dritarja e botës pranimit u myllë për Shqipërinë pikërisht në një kohë kur fryma jetëdhënëse e renesancës dhe idetë fisnike të humanizmit po krijoheshin një Europë të re me një jetje gargantueske për një huri të reja, për hapsira dhe një botë të re me një zhvillim të lirë pa kufizuar të shpirtit kërkues thellësisht njerëzor. Pambarësisht ka faktorit fetar që mbetet gjithmonë një çështje krejtësisht intime për çdo ndërgjegje personale. Okupacioni otoman ka nxjerrë Shqipërinë nga historia e kontinentit evropian dhe ka dënuar atë të jetë një krahinë e harrume mbrenda një perandorie të myllur me kulturë të fundërt nga ajo e Evropës që por i linte në prendërë. Ajo që deshëm ta në asë epoka herojton që është Kastrioti Skënderbeu, bashkë me lavdin e rezistencës heroike kundër agresionit otoman, ka përmbajtë në vetë dhe një dëshirë, nxitje të mrendshme, e pa përmbajtë logjike ose instinktive me orientuar të cështë qoftë dhe me sakrificin e jetës ka bota perenimore. Natyrisht, në atë kohë të rishtrimi perenimor me epicender në Vatikanin. Ky orientimi njëm të cështë në luftarës qyftarë, që nga Skënderbeu dhe në luftarë i eshtë, që e dno që u desin për 65 vjetë në rrallë, parashikon të triumfin e shqiptës së nërmarën, si një kryzatë, që lufton të një vetëm për mërojtën e Shqipërisë, por edhe kundër besimit të ri, kundër orientimit nga shoqëria otomane, rivale e perëndimit. Shqipëria nuk ka njohë në të kohë entuziasmin e renesancës, frymën e humanizmit të transformuan, që transformuan Evropën mesjetare, por Shqipëria për nësë përvojë strategike e së soli invazioni otoman mori një qëndrim këmullës kundër ti dhe interpretoj ardhjën e perëndimor dhe Wellington si një dorë shpëtimtare. Krishtrimi perëndimor ka qenë në ato kohra zemra e muskujt e Evropës në pozitën superiore të papës Romës. Në Shqipëri, krishtrimi perenimor ka qenë një agent historik thërtësor si ka mos masardjes se anxhuinve në venin tonë vitin 1272. Ashtë shumë vështirë, nështë e pa mundën me përfunuar se një nërmarrje e ptil, e pike, si ajo e heroj tonë kumëtarës ka shpeu, mund të fillon të e të mahe nga një udhes jo katolikë. Ashtë një të tyre historianit sotëshëm në Shqipëri, që për arsye objektiviteti duhet të përqëndrohet me shkrimin e monografive, duhet lanë punën e hartimit historisë sonë për ditë matë vona dhe nga grupe ekspertesh të gjdo epoke, e shliruam nga elementet infektuës, presa jonë metet në salat e instituteve të historisë Shqipërisë, Kosovës dhe Petrovës dhe qenrave t'jasht me studimeve shqiptare si dhe degve të tyre sekundare të dedikume në profesionin e në rohëm të historisë. Nga profesor Samir Abishti. Faleminderit profesorit, faleminderit Tonin, është kënaqësive të shohim të vërtet alaje, mirë dhe i fortë.
ishte ftuar dhe kishte pranuar ftesën ekselenca e saj Besiana Kadare, përfaqësuese rubrikës së Shqipërisë në OKB. Por, për arsye të paparapara, nuk kishte mundësi të vijë. Andaj, misioni shqiptar në OKB do të përfaqësoj zoti Armand Chandro, shqiptar në misionin Republikës së Shqipërisë dhe OKB, i cili në emër të misionit do marrë fjalën për të nesër. Udhëroni zoti Chandro. Jam shumë i nderuar që ndodhem sot në emër të Misionit Politik të Shqipërisë para KB-s, Misionit Shqiptar, që ndodhem sot në kishën e Zojës së Shkodrës, a nuk dëgjohet? Në kishën e Zojës së Shkodrës, e cila në bashkëpunim me Federatën Pashqiptare Llatra, organizon të Akademinë Solemne në përkujtim të heroit tonë kombëtar, Gjergj Kastrioc Skënderbeu. Data e sotme, 6 maj, është ditë e veçantë për të gjithë ne, pasi është dita e lindjes së ikonës tonë kombëtare, Gjergj Kastrioc Skënderbeu, një prej personaliteteve më të dashura të kombit tonë. Figura e tij ka mishëruar gjithmonë një imazh heroik, një strateg të vërtetë, i karakterizuar nga rezistenca dhe vizioni i qartë për kombin. Kontributi i tij në shtetë ndërtim është themelor dhe roli i tij mbetet pa dyshim i pazëvendësueshëm. Vepra e tij është një gur themeli pa cilin ngrehina jonë identitare nuk do të qëndronte dot. Ndaj, me bindje themi se Gjergj Kastrioc Skënderbeu mund të cilësohet si arkitekti i kombit shqiptar ndër shekuj. Veprimtaria e tij, përveç ka treguar se përveç të dimensionit luftarak, Gjergj Kastrioc Skënderbeu është karakterizuar si një politikan dhe diplomat i suksesshëm, jo vetëm me rëndësi kombëtare, por edhe evropiane. Ai është vlerësuar nga personalitetet e shquar evropiane të kohës dhe ende vijon të ngjallë një interes të veçantë tek shumë shkrimtar, historian dhe kronikar, jo vetëm vendas për të huaj, pasi veprat e Skënderbeut mbetet pa dyshim një histori suksesi dhe një vizion ardhmërie. Kombi ynë do të jetë gjithmonë një njohës dhe i përulur ndaj veprës dhe punës së Gjergj Kastrioc Skënderbeut, duke respektuar plotësisht dhe përjetësisht heroin tonë kombëtar. Në këtë kontekst, ky vit shënon një ngjarje kumti plot, pasi përkon me 550 vjetorin e vdekjes së tij. Ndaj qeveria shqiptare ka shpallur vitin 2018 si viti jubilar i Skënderbeut. Në këtë 550 përvjetor, ne përkujtojmë me mirënjohje një epokë të tërë që mban me të drejtë emrin e tij si një nga periudhat më vendimtare të historisë kombëtare. Ky vit është i mbushur me aktivitete që do të shërbejnë për kujtuar këtë epokë lavdishme, si dhe për të evidentuar edhe më shumë të veprën e heroit tonë kombëtar, i cili vazhdon të shfaqet si simbol i lirisë dhe si strategu madhështor që prej 550 vitesh ka përmbyzuar mbar kombin tonë. Normalisht, nga këto aktivitete nuk mund të mungonte diaspora shqiptare, ndaj më lejoni të shpreh një falënderim të thellë për gjithë shqiptarët, për gjithë diasporën shqiptare në New York, të cilët meritojnë një mirënjohje të sinqertë për kontributin që kanë dhënë dhe japin gjatë gjithë këtyre viteve, duke qenë një faktor ndikues në zhvillimin e kombit tonë. Diaspora shqiptare mbetet gjithmonë një nga historitë e mëdha të suksesit të kombit tonë, me një rol jetësor në shtetë ndërtimin e tij. Në përfundim, më lejoni të falenderoj drejtuesit e kishës së Zojës së Shkodrës dhe shoqatën Vatra për vijimin e organizimit të aktiviteteve në përkujtim të heroit tonë kombëtar në të përvjetorin jubilar, të cilat veçse lartësojnë figurën dhe veprimtarinë e Gjergj Kastrioc Skënderbeut. Ju falenderoj.
Ani e Dolishandro për fjallë të bukurët mirë dhe përkasi. Fjallimin e radhës, fjallë porqën e radhës, dhe të praqies ekscelenca e ti këshiltari i qytetit New Yorkut, Zoti Margjoni. Qofte do Krishti. Inerum, kam Pjetër Popaj, Mark Shkreli. Me vërtet, sot ishte ditë e mrekullueshëm. Edhe të arkni rrugës e menova i ka nështa 5 vjetë ma përpara që Mark Shkreli të ma bani telefon. Edhe pëm spigon rëndësin e ditën e Skender Beg Gjosh Kastrioti. Edhe për përpjeqet që dytë një celebru në ditë maj, për ditë linje, që shteti i Shqipnis nuk e kite festu nëre ditë federale, ditë pushimit, ditë që gjithë shqiptarë, kuto që janë e botë, me të pas mundësi që të celebrojmë herojin Shqiptar. It was with that initiative and that impulse from Mark Shkreli that when Prime Minister Eddie Rama announced Vjeti Skender Beg Gjosh Kastrioti, I immediately asked at that brief meeting that he acknowledge the holiday as a federal holiday, one that would be recognized by all Albanians throughout the world. He's still taking that in consideration, and it's just remarkable that this is the beginning of something that starts at Our Lady of Shkodra, in cooperation with VATA, one of the oldest organizations, in celebrating one of our greatest heroes. We have 4 great holidays. We celebrate November just like the 4 seasons of the year. We celebrate November with Albanian independence. We celebrate February with Kosovo's independence. We now celebrate Skender Beg Gjosh Kastrioti in May, and we celebrate our other great hero, Mother Teresa, on September. 4 remarkable days, 4 wonderful holidays, 4 things that remind us of our ethnicity, our culture, and our traditions. So I commend Father Peter Popaj, Mark Shkreli, Dritan Mishtro, Kretari Vatras, my fellow dignitaries, and all of you for being here to celebrate today. And I briefly want to take this moment to share with you another bit of exciting news today. Not to take away from Gjosh Kastrioti on his 613th birthday, but share with you that amongst us tonight, we have with us an individual who is dedicating his life and pursuing a political career to better represent the state of New York and the Albanian community. He took the time to be here today, although today he announces publicly his candidacy for the New York State Assembly of the 94th District, which encumbers Yorktown. Please help me welcome with a nice warm of applause and appreciation, candidate for the 94th Assembly, Vedat Gashi. Vedat will come up to say a few words. He has a few hundred people that are waiting for him at his announcement, but I felt, and he also felt, the importance of being here. So please, Vedat. Thank you, Mark, for the introduction. Thank you, Father Popaj, for having me. Thank you, Mark Shkreli. Thank you, the whole crowd. I don't want to take too much time here today. The focus isn't myself, but Gjosh Kastrioti, Skender Beg. It makes me proud to be here among
so many friends and family, such a strong organization in celebration of a strong man. Thank you so much for allowing me to take part here today. And I hope some of you can join us later in your town where we're having our official campaign kickoff. Thank you again. Now, part of my duties is to give citations, and I had two citations, and I'm just proud to be able to do it in my own church, where I feel the love, the support, and the grounding of my life at Our Lady of Squadra Church. So please let me interrupt for a moment by giving out two citations from the City Council, one for Our Lady of Squadra Church Parish, and the other to Pan Albanian Federation of America Vodka. Please join me for these citations. Prime Minister Mark, Prime Minister Vedat, success. Unë jetora të afer, so votën, edhe në kjo si jetë demokrat, do të lepë si e shqiptar. Të vitën se Mark Gjonaj e përmeni iniciative që kemi marë para sa kohë për këtit, e unë e pashtanë për në fond, me një aplauz kisha për të shru të di, a jemi për kras që 6 maj të shpallet si fes kombëtare nga Tirana dhe Prishtina. Faleminderit, duke të po, do t'ja përcjellim edhe atyre që vjen këtë vendim me një foto prej këtu, në është edhe një video me pa aplauzit. Forci Rallës u linë me 28 gusht 1953 në kshelë të grudës të Marsisë Mallë. Që në fëmiri ka pas një pasion të zjarë për historinë e vendit dhe me gjërë. Pasi që ka marruar shkollën fillore në Ardhë, ka filluar shkollën e mesme në Ulqin për ta marruar në Krim të Kosovës. Studimet e para universitare i ka bërë në Fakultetin Filozofik në Prishtinë për të diplomuar në Fakultetin Filozofik në Shkup në vitin akademik 1979-1980. Në moshë të re, fillon të merret në shkrime dhe hulumtime historike. Historia është pasioni i tij i përhershëm. Me poreshtje prej studiosit të të qenë dhe vetët historie kombëtare dhe tradita e shtyra të mërështorve dhe mërësis gjatë shekullëve. Zonja Zotri, profesor John Frani i Vezër. Dere prazëti Marko, zonja dhe zotri të ndëruar të erik, lërpor të përndishëm dompje për popa, amuntari i kishës katolike shqiptare, të ndëruar meshtari dom Viktor Dedaj, kryetari i kishës shqiptare, zotri Ilona Berishaj, organizatori i titubinin, profesor Marcelli, të ndëruar pjestarë zëftuar Lazlo Votra. Në fillim ju falemdrojnë ka zemra se me keni ftuar për të folur rreth figurës së heroit tonë kombëtar, Zeçon Kastrioti, në përkujtimin e përgjithësisë së tij, të lidhur me
Unë me këtë kontest, po më ndohë të usilë para jush një histori interesante me burime arkivore, me burime arkivore të mbarë Balkanit të Evropës të ndore dhe përgjimore. Interesant për bijetën atë vetërtarin patriotike të borit të malë të komit tonë, kryetari të arveris Zergjër Kastrioti. Këtë vit pra, në Vendindje, a shpallu si viti Zergjër Kastrioti në Shqipëria dhe në Kosovë. Alberia ishte nda në një shumë në panileve për feudale, ato principatët të Navarona, që cilën si të mundë, vazhdimisht në cilën në grinën e luftën me qëndesh për vizotrimin e Alberis. Dhe atë kosë, kur shfaq familja Kastrode në krahin e matit të Shqipërisë të mesme, bërri që të ndëshojnë zjarën situatat historike të kosë në Alberin e Evropë, gjatë gjyëtës e shekullës e 14-15. Pra heroi komtari shqiptarve, a kështë i strategi buri shtetit i malë, që dhëheci i luftën për përvërësi ku të pushtime dhe Osmanë, për bashkim një politikë shtetëtorë të popë të Shqiptarë. Aja është prej vetë në zithë historinë e popë të tonë, se banë titullin heroi kombitë, se nga vjetë i mirë nacinë në gjarë dhe peste, titullin ma ljarë dhe vetëm se banë Shqiptari me bjerët e ljartë të figurës e ti. Kërëtrimi, Zergjër Kastrioti konsiderohet nga historianë dhe ekspertët ushtarake, pra si një dhëheci për sosur betejash ushtarake, mjeshtë taksika dhe ushtari ljarë i shtuar. Në beteja të vogla të rendë të thyrë malorë, si kurse ishe Shqipëria një pjesë e mirë e sajnë. Në këtë dyrë, Zergji shfrytëzoi natyrën malore të vendit dhe njohë me ullësi të rendin fushor të betejës. Ajdi se gjithësi këtu përnon të armiku të grande ti luftarake, të cilat i kërën të këshmetësi ose dryshonte si pasër thanave se në kërjoshën, duke pasër kështu në gjithë një sukses në shumë e dhe i se bërë. Përndere e të atë i të bi vizioni, vorem një Zergj Kastrioti, lena e figurës e Zergjit të antërkomtare, duke qenë sërbon prinsi barezet e ushtrisë turke për pushtimin e Evropës e krishterë dhe pushtrinë e fesistama otomane në kontinentin Europian. Zergj Kastrioti i përket të fesë të krishterë, u konvertuan nga asmanet në musliman, pasi e mori pëtë në ushtrinë turke dhe pasu rikëtua përstri pra në fejnë e vetë, në fejnë në parëve të ti të krishterë. Zergj Kastrioti lindin e vjetë 1450, ishte djali maj vogël dhe femija e para fundit të familjes me shumë femi, pra atenzionit dhe vojsave. Familje të cilit i banon të lejtote në kërhin e pëllogur. Aj pra kishte 4 djenë, Stanisha, Raposhi, Kostadini dhe Zergji, dhe 5 bajza, Mare, Njelën, Anzelina, Vlaka dhe Mamice. Zergji lindi në një kohë ku principate e Kastriote ishte fuqizuar. Osmanët barbare morën në kruje në vjetin 1414-1415, se ishte në kufi të principatëve të Kastrioteve. Zgjoni i cili në vjetin 1410, u kishtë dhe një djallë penë Osman me Stanishën, se ishte djallë i madhë, e laudituru dhe tani të jetë ka thyni penë, djallë i në vogël Zergjin në vjetin 1414. Për një për ju, pra, rëtë dhe djeqare, Zergji bardoj shkollë në ishte vlamë e të ndrenës, ku përgjësisht fundëshin tjetë e sudektarëve të përsatë në shtruar e vizal, të cilë dhe barëshin direkt nga përndorja Osmanit. Për t'i pregatitur, edukuar në frërën Osmane dhe Islame, si komendant të zonë, islamit të përpushtuar dhe pushtetar apo fëllet të bidon. Natyra, e kishte pajisë në Zergj Kastrioti me lunit dhe veçanta, shumë të qmora, a ishte një shtetjarë, shumë i fuqishëm, me ndje mbret dhe besoj shumë zhurë të huaja. Gjatë vitëm të shkollojimi Zergj ndalua nga të tjere, ati u bojë emri Mosiman Skender dhe mori pjesë pushatet dhe ndryshme ushtarake, si në Balkan dhe Nazinë e Vogë. A i dufton të nekallë në Mikan dhe ishte njështë një pashtoj se përdërimin e shpatës të armeve të tjera. Po në arkivat arkivore, me vëmërëtërin të Zergjit, janë të pakta dhe fatalanat tjera për jetën e ti personale, për jinin dhe për jullën e partë të vërëtëris dhe një vjetin 1443, se i gjenë një aftë erëta. Bërin një makë kërësorë dhe majnë nësishëm për Zergjit, anë shpepre mëri mëlletit, ku ka të lana, duke vërtetuar, qëtësuar dhe korizuar me një barkarase dhe shumë përlimet tjera arkivore, europiane, po dhe ato osmane. Në vjetin, i 1413 të pasit të shtikin të shkëmdar, në luftën nga otomanë kushtuos, Kastriote humbet po të suet zilë sotrimet, dhe i në shtruan të një rezimit të primareve, urse dhe vetë zhjon Kastrioti u të tërua me dhonë të konvertohet në islam. Vale e këngëritjeve popullore arverore anti-Osmane për shumë zatë vjetit i vijë e 433-ën, viset i gore të Shqipërijis dhe ushtrilën e viset e ba të nështruar në veri. Në këto rëthana, baba i zjeli Zergj Kastrioti do të vetë përstri në këtë të livizës popullore anti-Osmane. Zatë kasaj kohë Kastrioti të trima së nërë gruje, po përkijet këtë nuk pati sukses, sepse situasia i ishtë të trimit këtë i shumë e trumbo. Përëndërje Osmane, me njërë jahotit të drejtë e trashikëmis të ati, dhe mbojnë masë në shkuaset Osmane, ku se Zergj Kastrioti në largohën e mjetin 1438-ën, ka posti zeveritarit të vljatit të krujës, të shqimet e gëzonte ma përpara. Kështu, situata jo mirë e Kastrioti, u përforsi përpice, me rëvojnë,
duke kërkuar mbështetje tek Venediku La Raguza, dhe me njëherë fillojnë kontaktet e para të lidhjes me mbretërinë e Napolit. Gjë shkaqëron të ditë mirë se sultanat nuk lejoheshin as në mënyrë për zotrimin e Kastilioti të Veshit të Bashkuara, qoftë në formën Elizabeti në ditë në kuadrin e Sada Begut, ose sa që aku shqiptarës ishte për mua përpara në vjetin 1433. Këto ishe rëthanat të cilët u zhvilloi kjo kthesë betimtare, u filloi periudha e re e luftës kundër pushtuesve Osman-Islam, në të gjithë Shqipërinë e Shqipërisë, në të gjithë historinë e Shqipërisë, e cila lidhet me emrin dhe me veprën e heroit kombëtar Gjergjon Kastrioti. Pikrisht, kjo kthesë e rëndësishme historike ndodhi gjatë vitit 1433-1444. Por në tetorin e vitit 1443, trupat e bashkuar polake dhe hungarez, të komanduar nga kryetrimi hungarez Janus Shkurnjati, pasi kalon të lombit, ju të kohë visë e kareditore shqiptare, dhe që shkron dajë se ushtëria të ju pajisë e urritë e Bizatizës me shumë bëga shqiptarë se vëllëshnja. Beteja u zhvillon në Srenandor të vjetit 1443 në afërsi të Nishit, ku ishi i pranishëm edhe heroi kombëtar Gjergjon Kastrioti. Shpartëllim i forca o të smanë në këtë të Gjergj Kastrioti e zhvillon qasin ma të pështashën për qenime të dokar shqiptare, pasi në bëllërën vetër, tisa sindra bashkëtarë, pjesë martës në betes nishi, dhe ishte të shëzruës dhe lipi ti Hamza Kastrioti. Zerzi, u njështë në të dritë të principatëve të Kastrioteve. Aksioni ti për të rukëtune me lindje, ishte parëmendor shumë mirë, që shere, a i pajiso me një fërmendë se muar në forë, si shaton shumë një me historike europiane. Sekretari të bullës e me lërbreu, me shkëtësin të rofeshë në rrugën e këthimit për adhe, rrugën e përgritis, se haku putër sultanit. Në ti përfilloj grumëllimi i forcëve atë njëspanë shqiptare, e cilë e rëndit ditë ditë se skurgjerua, dora-dora. Në të cilë vendit, kë ishte pra prove shqiptare nësi ishi gati për një këngërisit të përzirshme. Kështu brenda të rëmoje, u mori ka lakë pa dhe blaja, u tirua principat në Kastrioti, që ishte pjesë me modë në tref shqiptare, prej visëve deri të makin, deri në dimër pëllokën pëllokën, deri në shqëmbrit, manit lokrinës, në krahinat me distribuinës e efërme të dëvolin me semin, bashkë të visët dhe atër të banë poshkura në verit të lindjes të drinit dhe të Kosovës. Në kështjelën e krujës në zetarit të shtiruove, 58 të ndorë të vjetit 1443, unë ngritë krenare për shkrim të amoni Kastrioti për shqiponin e zezve krenare, në fush të kujtëse, që a uvanë të vjetu të flamoni historiki luftarve për liri të popër shqiptarë. Basë saj fitore së parë të vjetit 1443, 1444, fillon si të matërfor të kundë godinjë të ushtrisë atomane, në të cilë plishin nga bazat e tyre të matërlajë në portat tonë shqiptare, në Ohërë, në manastirë Kosur e Shkup, me forë të zistje matërlajë, me ekspedizat të organizuar e vit me vit, me një rrasi të paramenduar. Lufta të lërësike e vokën, se në parim të shkullbo dhe të rrisu, ishtë nga mjështrisë e Gjergj Kastrioti. Kalorësia pa i sërmanë dhe lashta, ishtë nga matë pëtoshme, duke bërë që të sërmonë të ratën mikut dhe të trehise shpetë. Për balë kësaj situate, pra ishte rasishme thire e kuvenit të levrë, si u banë dhe 23, të vjetit 1444, dhe u banë themelimi një mesnive të studentarë shqiptarë, si organë politikë dhe krimi një arke financiale për shpenzime të luftës dhe të mbajtu në vazhdim të ushtrisë të përbashkë lidhës. Shqiptarët pra, 25 vjetë në kryo dhe Gjergj Kastriotin, mundën të bërë një balë për shtrive të një pasnishme, beteve pasive, blokadave, rëthanave tegra, të organizuar nga Sultan Murat i dytë dhe biri me vetë i dytë, të vijquaj të pushtos të botës, për të shdumur vatër e cendresës anti-Osmane në një korë ku me vend një Osmane ishte drejtua drejtë për drejtë drejtë veriut të Danubit. Vetën e Shqipëri i tashtoj politikë Osmane Islami e friksimi, e për shtetu në përsi në mrikën dhe të armatipi, duke shkëndzua peqorinës e tërin shqiptarë, ku luftën tradicionale, poplore, dhe duke kombinuar si pjesht një anë i luftëran me operacionet të mla strategike, taktike, me deshe frotare, Gjergj Kastrioti ku të shtarin, adoman, të lollën, me pusin e kurte, alarme shqecime të vazhdueshme, të godisht të besurme të fysishme, e të bepasueshme dhe shkatron dhe përfëllimisht. Me forca të komandë shqiptare, të pregatitur nga e vetë, Gjergj arriti të fiton dhe beteja kundër ushtrisë kufitare Osmane, figura e fama e ti të rrotit të shekujve, vëmendjen e historianve, ushtarakve, të burrat të shtetit, të njerëzit të ardhë dhe të fantazive të kryuve botore.
Në atë koncept taktike sa si dike, zjerë dhe rritët e thërën të forët dhe ushtrisë për të rake, masë e dimisimi veta, se herën nga Sultan Murati, si në rëthimin e Sveti Gradit të vjetit 1448, po dhe të kruje të vjetit 1458, si edhe në rëthimin e dytë të tretë nga Sultan Mehmed i dytë, në vjetin 1466-1467. Zjerë që kuptojë, se për zhvillime e lukët e Sati Osmane në Shqipëri, ishte shumë e nevojshë për bashkimin e forët e jashtë europiane, Të interesuar për të kundërbumë për shqimin Barba Ishka Bosman. Dhe në vjetin 1443, 1444, dhe në manë e 1448, 1456, zjerë shka sërodi kriolidhe me udheqin Hungares Talon Shunjani, për të arritur një frotë për bashkë në Kosovë, për të tifuar forësat Hungarese, që luftonë që dhe në Beogradë. Aje zharoj bashkëpunimin për studentarë në fundat Balkanës, me mretin e Bosjes, të spotës e sërbizë të artës dhe për shkopin e ori, të cilët se në fa atamantin rësuan për përfitimin nga lufta që gjithon e Shqipëri. E rëndësishma se kjo, ishte dhe zëriti pashkullit për shtetet prendimore ma të afrët e se ishte Republika Kritiku, Bretnia Napoli, papa apa e Romës, duke dhe logoritur se ishte vetë interesi këtyre shteteve se të dihmonin aktivisht, materialisht, ushtarakisht, luftën e Shqipërisë për të siguruar krahët nga sulmet e Osmanit prej Ballkanit. Titulli pra, Adeti i Krishtit si ulla udhëheqës shqiptar, prej Papa Nikolaj V, u konfirmua ma vonë në pasardhësit e tij Kalisit i III, Piusi II dhe Papa i II. Gjashtu Papa Kalisi i II e vlerëson shumë figurën heroikore. Ku shkron, Serge Kastrodi ishte një digër patundur, a i dëlloj përshimet e furishme të partizës Islamane Otomane, dhe i buri fresh për zimit të sajnë e Evropën i Kristiane. Sot pra, epi i Serge Kastrodi, Skëndërveu, e banë sheshet të shumë të në kritisitetet batë rasishme të botës, duke filluar nga Tirana, Jorë, Shkodra, Prishtina, Zyreku, Roma, Qikago, Shkukit e tjera, u shërbu se shtatorit në Arcë dhe Krenare, të Serge Kastrodi dole në Londër, dhe Spanë, Buenos Aires, Detroit, New York, Milano, Kalabri, Kanal, Kosovë dhe Tirana. Në të zirë, punimet, në të zirë të punimet historike, eroj kontarë që tronë stojit i hipur në kajë, duke si polizua luftarin e matë, prokraria me kokën e rizë, a e që mbante, a i shtë një simboli ma nga lezeta e shqiptarë me të ferosë, e të Aleksandrit të matë. Zatë që sjetës e ti, Zërës Kastriot, një zhvilloj të rjallë të tëra, nga të cita 29 për e tyre e fitori, dhe vetër një humbi, Përdea të lecërën nga tri vizë është kastrioti ka qenë në dhe matë të forta dhe matë të përqashtë të Balkanit. U eshtë të ti që varose nga Tursi pas Ranjës e Krujës, në vjetin i vje 4.12 pas Dekes. U vorit ti në dole në kishën e Shalikovës e Lesh, ku dënuar nga pushkuosi dhe eshtë të atimoren si harmenin nga ushtarët Tursi. Historikisht, papa pjoj dytë, karkoj të vitën në Shqipëri, për të kundur në rëzua, si mbret në bini shqiptarë Serge Kastrioti. Kështu shumitë e vebër me vlera artistike dhe historike se jetë Europa, jafi t'i parët karistike të potretin pa të heshëm, se njërë, a i ka nevis ufiqi diferenca, e cila me dohë së orpazuar në vizatimin e parë dres për zretin për natyra, realizuar nga piktori italian Gjenelete Bellini. Pro potretin e paracet herojnë e mas në moshën e vletësqis me flokë të sinora afërsish kur tërbori ultimit e ti të funit në Itali në vjetin 1466. Një potret të hershëm, me rëndësi, në tërë inografin e kretrimi zezit ka budimin e parë në vjetin 1518, 1518, historisë e mami mëletit. Potretin për grëbar e ka në realizuar mjështë të pëzeman, Jan Breu në vjetin 1533, Jones Aman në 1716, ku e paraset heroin për shqiptarë në njësë forkështjele. Tërsa, në një potret të tamjit shpiter, të vjetë një 1539, 1532, me sa adin për një historikisht për cita arkive të Balkanës Europiane, pra është dhe në parasit e vekralia e parë e zetës kastriotit, edhe shpata e tina. Në shekull e 16 kadej, u kryon potret të Balkanike Europiane të Skëndërveu, për të ilustrua veprat e tharos historike, piktore të blej, si kurse janë Andro Piani, Ferenzo Fontana, Domenico Augusto, Ariel Alboski, Giorgio Armani, e kanë pasërua pra vepra e ty në galerin e Skëndërveu. Mja vepra kryon se pashtu dhe piktore të Valerka, Italia, Giovanni Gorforti, Alaskura, në një kishë të Mandrales dhe Sicili, dohet një fresk të shekull dhe 16, në kishë katolike të ishë Prizreni, po ashtu në shekull e 16, janë të pikturua me griza, dy personalitete, dy luftarë, fatëve të Balkanit të Evropës, dhe dy mandrionin e morë, punjati dhe Skëndërveu, fatësi sot e kishë nuk e tisot.
Figurën e Skënderbeut, varka te pasetrore arte figurën tipe shqiptare, si u shkarkot ka rrëdhje shqiptare, nga pleada e piktorëve që përnuhet me baza botenesh, në atë e Shqipo Spirozega, atori një cikqit romantik heroin, për një tëtë vetra, edhe litografi Zergo ka pikturua Skënderbeut, në një kompozim të vjetit i vijë, në asit e 37-ën, si pasi gravure e me njohë të në Gjermana dhe Europiane. Për figurën e që shkastrioti, në letërsin botore, krimet e para, në cikë që tërsi kuptohet, se janë dy vjeshtë vjetrale të regjumës latinishtë të dy adorës italian, që ishi misë të dalorë të Mario Veleti, ku Mario Veleti i vuri, i cili i vuri në kryo të kotipit të parë të vjeshtë të citi në hëri. Këto pasëruan shumë në shekullë në gjashtu dhe, ka një rralë krimesh politike të matën i ofti janë sonete të poetet të rinitës franqese, si franqese i një miljohtu, Pedro Robzar, të vjetë një 1576, që në Gregjan Pepe të Skënderbeut. Zanë Glezi Anne Spencer, të vjetë një 1576, në cilje ka e sotë Skënderbeut me njërëshit matë dhe të lashtësit. Në brozën artistike të kësaj kohë, Skënderbeut shfaq në romanin matë parë, historikisht, atë peri Durzhve, të vjetë një 1548, e italianës ose historianës të miljohë, Antonio Posoneti. Kujtime, lukta, dërgjitë të Skënderbeut, vijore, Rion të zhenë zita shtu jehon edhe në vepre zhetrat në shetit dhe shtatullet e kësaj kohë. Ashtë poema më rëndësishme e botuar me Skënderbejane në Romë në vjetin 1623. E poete shëseljohi italiane Margarita Saragozi, se agizatoj Skënderbeut për asin hero të përtet dhe kalor si stik. Cici, porari të Skënderbeut, si kushtari pa foshtë në lërëcon, edhe vepre e malë e Zerman Jakov Koke, me gjashtë me kvanë nga burse, që shtypin e vjetin 1643, ashtu dhe francesi Jean Buizer, pojnë me Skënderbejane të vjetin 1658. Adoni njohë në angles me Carlo, shkoj vetër në historinë e vërtet e qërë kastrioti, nuk harroj shkimtari ma spanjohë të Lopez de Vega, ku shkoj vetër në princi Skënderbej. Pra, që e takon vojnë e komedive ma të fashë e europiane, pra për personajin, për vetër të gjeshtë kastrioti, janë shkoj në gjithë barbot të gjeshtë libra, Mes të tyre nga romane, libra historite, tregime, mendje dhe legende, duke një gritur nga pediastet figurën në herojt spontanë, Sergio Kastrioti. Historianet botor e të huaj për Sergio. Shumë ator e kanë bëha figurën e që është Kastriotit si një heros të trik dhe vizionar të madhë dhe të pa përshishme. Heroi më madh i kohërave, për vetrat faktike që ka bëhat, si pas Gjuri Opisko, të vjetë i vivje 1894, Napoleoni i parë, në kujtimet e ti të tërguar në vetra shenheret, Herojnë dole për në rrallën e kate generale e patëm dhe botdojë. Gjesh Kastrioti u kalon të gjithë strategje të vjetër modern, në nëhesën industrie të vogën brojse, si pa Johnny Hoffer. Gjesh Kastrioti ishte të generalat, matëm për si kishin e dodo njerë, si pas Ludwig Helper, të vjetë i t'i bje 1739. Gjesh Kastrioti ishte afsi të rrallë, i shpejt, i sarë dhe i të detë të rrallë, i fuqi ishe për një kuzim të patyëshër, pra da e me forësën e ti për në da një furinjë në predorisë atumane Alberto Guglielmonti të vjetë i 1871. James Boffe, heroi kubeku të në jetët të vjetot, se Skënderbeut u kalot si të oficirën të vjetër modern, me prinjë e ti të voglu shtarake, dërsa filozofi i malë botor Frank Walter shprej, me dimi se sikur predorja, sikur se predorën Bizantin të kishin qenë si një Skënderbeut, predorja lindës më të kishin dëshuar. Pra së të prilishin u vazën e votra, dyra që është kastrioti figura me dëshuare në kohëmi shqiptarë për në varë votës, ku bajnat gjumët e thera për lirilët për rasilët për ekstensën e drojëve shqiptarë. Ju falim dërë. Edhe për gradimin që më lehë, po jo, nuk jem profesor, jam diplomuar business administration, po jem profesor. E korrigjim. Fjallin e rallës dhe të kishte generali dhe pension, ish nënkryetar i Federatës Panshqiptare Vatra, zoti Aslan Bushati, që dhe pamërësi të i pranishëm që arën e ti do të realizoj veterani vatran do t'i zërbalë. Autori nuk gjithë këtu për arsye se ajo është atjetë përfiskuë të aplinë e ti nga linjën e Skënderbeut që është filluë qysh me linjën e ti të i fillua prej vdekjes tina, e kanë fillua nga linjën e ti, edhe kanë vazhdua dhe i sët, e vazhdua dhe i sët.
kyl para qëndrohet para në tri beteja shkurta me vende me cashtime e mbyra strategi e të nërbeu se si e ka mashtruhe ushtri turke. Do tjetër, Safir, dhe ruëm, edhe ju, ko knoqem se nuk pas ka me gjon shprasë, pas ko kanë mushë. Amerikanë, është e mirë, pra sot krymë me këtë hero, të shkujmë të nësiko temë, se latje kemi një hero, kohës sotshme. Pra ne, si atë herë, para 550 vjeç, edhe sot njerëzit s'ka që me dhonë ma te për vetë flimi. Më thonë, është varavi tim për shlirimin e vendit vetë. Këto, edhe e feshkojme dhe sëtë. Në dhej, Aslani gjinët atje në Shqipni, për cilë pak të shkrimet tina si ka, si ka shkru ajtë. Ky përqendrohet pak edhe me shpjeguar se si ka mbetit e popullit edhe dita e shëngjeshit. Është arsyeja e gjithçka fioti, dita e shëngjeshit. Gjithçka fioti s'ka ndërbeu dhe dita e shëngjeshit. Kuadrë 550 vjetorit të largimit nga jeni të heroi tonë kombëtar gjithçka fioti s'ka ndërbeu dhe të kërkimeve që bahen dhe të gjithë troje shqiptare, kujtim të kësaj ditë të shkëtëmon me lejonit të paraqes të pare shkurt, disa menime thjesht të karakterit ushtarak për figurën Skënderbeu dhe disa thërrime populore për ditën e Shëngjergjit si fest e të tri besimeve. Trajtesa nuk pahet me pretendime akademike, por për një audiencë të gjerën që të shot të kjetë disa gjëhurime me të gjerëa për herojnë të kohëtar dhe 6 majnë ditën e Shëngjeri. Historia luftave dhe ajo e artit ushtara i kanë analizuar me shumë këllësi të gjithë të teja e Skënderbeu kundër turqve. Ata janë një fesari madhë përgoje dhe përka veçantik kanë specifikat krasuar krahasuar me beteja e mes jetës të vendeve të tjera. Me do mos që në të armën duk të është ustudjuar arkivat e kësaj periode, do të pa do të dalin në drit ma shumë se deri tani edhe më mirë vlera e Skënderbeu, si strateg, jenë mjeshtë i mal i artit pushtarak. Si general i mal i kohës me famë europiane e botënore. Por në këtë prezentim të shkurt do të ndalemi shumë shkurt vetëm në tre beteja që solën tri sinteza të reja me ardhin e luftumit. Fillimisht për betejen e Torvijovit, është një vend që unë nuk e di ku kupje në tjetë qëmi, po është atje dhe gjinë dhe lëftët. Jonë disa e nga për që nuk i majë me ku janë. Por që disa këtë strikë që kalorë për Shqipënije me siguri i ditë. Fillimisht për betejnë e Torvijovit, ajo njësë si betej e zakonshme, ku, hunë, përpallë, kuadrat, të mëla, ushtarake, turke e shqiptare. Turqit kishin e përshqit madhe në numër, kurse forësa shqiptare të komandurën nga Skënderbeu ishin dhe të fakta dhe ishin rështuar si ma poshë. Në vjenë e parë kishte 3-4 rjesta, shpatarë të pajisur me shpata e prazmore, pas tyre vinin 3-4 rjesta të tjerë me ushta e frika të mla që alteroheshin e shpata dhe pas tyre disa rjesta ushtara të pajisura me shizjeta dhe shpata ose sopata me pishë një gjatë, ushtria ishte rështuar në tre skatë skalionet, edhe pas kyte ishte edhe forësa rezerve për të përbaluat të papritura e petejës në anën e djavë rrët 1 km nga kush peteja ishte përqëndruar grupimi i pari i kalërësit. Në anën e maj, pak më lërën se i pari plëksisht në fshetësi ishte vendosur grupimi i dyt i kalërësve.
Betejë filloi e ashpër dhe pas 4-5 orë luftime, Skënderbeu tërhoqi skalionet e qendresës pak brapa për ta mashtruar armikun, sikur kishte pësuar humbje të rana dhe se po jepte shenja tërheqje. Nga fush Betejë, në fakt, ky ishte një kurs taktik për t'i futur turqit në një gjep të formë patkoni, ashtu po, turqit u mashtruan dhe ai fillimisht i goditin krah me kalorësin e grupimit të parë dhe me pas nga e shpina me grupimit e dytë kalorësia. Pas tyre dy revizjeve taktike, turqit rrahen në rrethet të plotë dhe pas 8-9 orë luftimesh humbën katastrofikisht Betejën e parë të Skënderbeut dhe u detyruan të shtrihiqen drejt Stambollit. Mësimi më i madh që doli nga kjo betejë për artin pushtarak ishte se tërheqja e zhduar taktike e shoqëruar me shumë e sulm në krahëve pas edhe në shpinë rezultoi vdekje horrorëse për turqin. Kështu betejë mund të fitoj edhe një ushtri me vogël në numër nësa ajo komandohet nga një mjeshtër i taktikës si ishte i madhi Skënderbeu. Një betejë tjetër shumë simbolike ishte ajo kundër Pallavon Pashë, të cilën Skënderbeu e njihte mirë që në miri, në karakter dhe në mendësi si e prol i lartë kushtarak turk. Nisur nga këto e lejoj aktën ecte i Pashë shqetsuar me një ushtri të stërmave gati 100 mishë nga manastiri Kërcova, Libra, Kryka, Erodiks, Pulqis, Klos, Cuc, Përlak, Rubik dhe kur arritin në Skuraj, aty ku takohet lumi i matit në Fanit, sulmoj 2 orë para agimit të 4 pika të kolos me tek grupimin e forcash. Dhe konkretisht Gallat Skuraj dhe Rubrit Skuraj, pastaj rëshën, ullës dhe bazë bashkash, ullës, qenët të sulmoj nga Burgajaj Sus dhe Burrejt. Sus dhe të pjesët fundore Burrat Klas dhe Buri i Bard Klas, agimi i zeti ushtri e Pallavon Pashë të coptuar 4 pjesë dhe në prëng të mundë Pallavonit të zonë rëmë, betejën të humbur dhe ushtri të shkatruar. Mësimi që doli nga kjo betejë për historinë e ardhit ushtarak, është se kush kryen sulmin natën të kombinuar me atë në pritje ka për parësi dhe kur raporti i forcave është me diferencë të madhe në disfavor si që nëllim me Pallavon Pashën 10-1. Një dimension tjetër të veçantë në fushën e mendimit pushtarak përbër betejë e Albulencë, Uji i Bardhë, Ligje. Hamza Kastrioti, nivi i Skënderbeut, u emruen nga sultani në kryer të një ushtrije 8-10 mishë, me qëllim për shkatrue përfundimisht rezistencët shqiptare të organizuar nga Skënderbeu, ai i Pashë qetësuar do që rrugën e Grenadia dhe thellësi rreze kodrave të vijë Milot fush gruj duke mos neshur në asnjë rezistencë, ai mendoi se ushtria e Skënderbeu ishte shkatruar dhe ushtria i jepte një ditë fushim dhe Skënderbeu ishte shkatruar dhe urdhnoi t'i japej një ditë pushim ushtris për plarë robat dhe krye shërbimet tjera vetjake, por Skënderbeu në fshatësi të plohë ishte përgatitur që me në parë një ushtri 10.000 vetash, 8.000 kompësorë dhe 2.000 kalorës dhe e grupoj të gjithë në fashën përëndimore të manit Skënderbeu në vijen Skuraj, Gallat, Vinjov, Gardhërnoc,
Sudi, pikrisht këtë ditë pushimi në mes të ditës, a i sulmoj forësat turke nga drejtimet skuraj Milot, dërdandja e matit, Taul, Lac, Push, Kuq, Push, Kuqe dhe Gaznos, Libale. Mamuras, Gjiu, Patoku dhe Shkret, Pusha, Kruj, Derdja e Ishmit, i disë Lacit e Mamurasit. Ashtë i kodë për balë fshatit Sarjak, aty ishte shtabi dhe haremi i Hamzajt, i cili u zurov i pari dhe pastaj gjithë kushtria brenda disa orësh u shpërkallua dhe u largua në Kubani drejt kthimit të Stambol. Skënderbeu në këtë qytet zuri një sasi shumë të madhe, robësh mjete luftarake, rezerva ushqimore, e mjetësh monetare krahasuar me gjithë betejat e tjera. Ereja që soli betejë e Albulenes në arti pushtarak ishte befasia cila e realizuar mirë dhe në kohën e përshtatshme e përzgjuar dhe ndryshimin e madh në raportin e forcave. Në këtë rast ai ishte 8-1 në favor të turqëve, por që betejë e fitoi Skënderbeu. Por jo vetëm në këto tri betejat që përmenda, shkurt dhe lartë, por në tërsi të gjithë luftimet e Skënderbeut, të luftimet e shumë historianëve dhe studiusve të artit pushtarak, ai faqet si një strateg dhe mendimtar i madhë, i pushës së luftës. Kjo na bën më herë të madhe, ne e shikom, por edhe na obligon që ne prime në vepër së ti, eksim të mendojmë, veprojmë, e po të jetë e nevoja edhe të luftojmë me mendimin pushtarak të kohës. Pra, Skënderbeu përveç se luftar me strateg ishte edhe një burr i madh shteti. Ai me shumë kurëzi me ndim shpret me një prec i organizoj gjatë gjithë princat shqiptarë në një lidhje të vetme, lidhja e Lezhës, e cila ishte forumi politik vendim mas për kohë, paqe dhe kohë lufte, por ashtu më shumë me menshuri organizoj sistemin e vetë diplomatik duke realizuar mbështetjen e pothuajse gjithë vendeve të Evropës, se asaj kohë veçanërisht të vend në dikut, Bretërisë në Napolit, Austrinë, Hungarisë, Raguzës, princat e rëndësishëm të vendeve të qinë si atë të molit zive të Serbisë. Për të ilustruo për masat e bashkë e për shtetit, koncitoj tre paragraf nga fjalimi i fundit i Skënderbeu para prisve, generalave dhe diplomatëve të marë nga Legrand Kastrioto di Albania, histori faqe 7 dhe Stefan Zanovic, ku thove. Janë në prag të varët, po ju la një mbretri me forca të afta, për ta mbrojtur, por me një pasuri pasartës të pa afatu. Nga mosha për ta drejtuar, me gjithat qovë se ne të artëmen ju bëheni trima dhe të vërtyqëm, ju mund të përbaloni të gjithat sunet e armitve tuaj. Nuk është si përpaqa e vendit ajo që pat një front të respektushëm, por aftësia e ati që duhet që ullet në bitë, qovë se ju jeni i tjavzuar, shërptër i ministrave tuaj dhe naiv i lajkave të okortarve të huaj, atëherë asgjë nuk dhe pjetë me letë se sa përbysja nga maja me lartë ku je i nodur. Nuk dhe pjetë shumë poshtë. Kujdesin që kombi i juaj të rritë dhe përgjetë fesë, katolikë, kur mos persekutoni askeri që ta një atë
detyrim. Dili që është shembullimi I perëndisë shkëlqyer padalli për turkun, ashtu si për krishterin. Kur ju flasim keq për dikë, ju duhet ta dëgjoni me gjysmën veshi. Ju do të jeni të sjellshëm me të gjithë shtresat popullore, si arsye e dallimet e gradet që po të keni se shpejti në shoqëri. Ju duhet të dalloheni nga të tjerë në përmjet kujaris, I cili është karakteri, dallus I princave, I monark, edhe I orëfër duhet jetë kujarë. Pra, jo është mësim edhe për sotën. Pra ta, si që dihet me 17 janar 1468, që është kafiotis së Kadrbeu, u largon nga kjo jetë, por a I nalat një pasuri shumë mëllë. Fitoj 25 beteja me përëndori Osmane, fuqi me mëllë ushtarake e kohës mbrojti trojës shqiptare, evropiane, mbrojti krishtianizmi, por biti gjitha në lakë pasqebar para kongëve të tjera, evropiane me përpjen që ajë organizojnë e drejtojnë. Dekja ti ishte një humbje pa zërëtshume për të gjithë shqiptare, pa dalim, kveje. Katolik, ortodoks dhe një pjesë pare vogët që ishin konvertuar në moslemanizm. Në këtë dëshprim të malë popullor, unë vetër shumë verzione se si figura ti të mbetet për gjithë mund në zemrat dhe në menjet e shqiptare. Por nësë se është e mundurën edhe të botës krishtere. Kështu hapi I parë u banë nga besimtarë katolik dhe pëthuja të gjitha kishat shqiptare që kërkonin prej klerit u dheqës të kishave që ti propozoi papës që gjesh ka pjoti s'ka nërpjo të shpallaj shenjë. Dhe 6 maj I të linja e ti të pakëzohi si shëngjërëzi. Që nga viti 1468 dheri në viti 1478 në plëtë të tjetë, u dheqësia katolikë shqiptare për e gjithë për tjekës e duhura që ta realizonte një gjendë mirë, por pa mundësi. Papa pas 10 vitesh shporehu qëndrimin zyrtarë të papakit se gjeshë kastrioti Skanderbeu është kalosh I Krishtis. Dhe aj meriton gjithë nërimet nga kisha katolike, por duke qenë se në tehun Në tehun e shpatës se ti kanë përpunuar shumë jeta njërësishë. Ajë nuk mund të shpallet shenjë. Me këtë qëndrim të papatit u pajku edhe patriarkana e Stambollit, duke mbyllë përfundimisht mundësin të shpallurit shenjë për gjithë që ka striotin Skanderbeu. Por, mas 500 djetë, prapë djetë shenjë nesha. Edhe 2 minuta për e krymë. Dhejë shqiptarë, dhejë shqiptarë, I shqyrë nga rështënia popullore, por edhe duke mos pasur zhjidhje tjetër, dhe nosin dhe shqiptarët e vetë që të gasët e majtë, një gjeshë patriotit së nërbëllë, ka kohë fesë populore, parë shqyptarë, për të gjitha besimet dhe këtë ditë feste e përdohet dita e shëngjirë. Po ashtu një krahin të vërtet të tërën në jukë të kështjeve se stelushit që përndinja. Disa nga regullat që vazhdojnë dhe jenë edhe me ditët e vetë besotë të janë. Pambarësisht nga besimi sjelin do përshnesje tjera me urime, duar shëngjezi, dhe deren e shtëpis dhe të skalave, kvatëve, po se faktis,
do vendos të një dik arë të një në shenj urimi për shnet. Përdhim të ari të pashë të polqëm dhe partiki, kulmetet të partiku. Me degen e arës, njerëzit mund të prakë prek një njeri kjetin duke i thonë të lesh që nërkupton të preka me degen e arës duke ka uruar shëngjirë. Që nga kjo ditë, qingjat dhe kecat e edhat nëhen veç që nëthës pushimit të treks që të mlidhet qumshti duke përduar kulmetit e tjerë. Djemë të ledhen së bashku me veshjet më të mira dhe fillojnë me topitjen e veshjet me gjyra marrë nga të riti së bashkët, pas taj urojnë njerë i tjetët duke shkëmyrë, arra, feqë, të thakë, bukë, fiku, mama, thakë, e tjera. Pas urimit me të plajën ose grupe moshës, luajnë, kalla i branqën, dhe më thonë mu kasafyrë. Dhe në fund mundje belasë si pas moshës dhe peshës dhe me isë po me i porti të falës të tusi i ditës të njëgjit dhe i gjithë vitë. Vajzat vishën me peshjet në të bugra dhe shpallosin para njëra tjetës që të njësjet pundor të punë punimet në vazhjet që kanë bërë gjatë periudës dimnore, po ashtu korporojnë njëra tjetër për shami, lyksat të mishave, gjelenë për parësinat e të prantët e tjera. Edhe ushimi i ditët që nxezit ka dy veçanti të dalushme nga ditët e tyre, ku si për drejt dhe për darë servirët tavë me mishë të djekur me qumshtë, si dhe laknor i barë me djathë, të ljohë, mjës njësi dhe gjatë. Këtë rejvë rritë populorë fillëmisht e përhapë në qithë trojët shqiptare, por me kalimin e kosë nga tërstia e pushtusit për të stukur të gjonë që kishtë të bajnë me Skanderbeun, nga nasit nërfetare për qeshtit të veçanta, disin vella kulturore, shumimi i festave festetare, shtetrore, urbanizimi, tjera, soli atë që në disa treba jo fest, jo kjo fest të lojë të spehej, sa në disa u harru pare, por kur zona që dhe sëpë vazhdoj të festoj, po me atë shaturi si para 525 vjetës, që është me ishë të shuara një veçanarishtë prezat të tokave që kanë qenë në zotrimin të Kastriotë. Nuk e përkujtue që është Kastriotin Skanderbeu, këtë kur të malë komit tonë, këtë strateg e mërmitar briljant të mëndimit pushtarak dhe ditlinje të ti i lashtë prilë, të cilën e njohim që me emnit Rita Shëngjirëri, i bëjmë dherë të shkurës, të sotës, i bëjmë kur të themelit e të armës të komit të dojë. Autori vetë do të recitoj, do t'i nërsh samaj. Thank you.
dërimet e mija gjithë sa jeni. E kom pas fjallën me i folja disa fjallë, bile pak ma shumë se po flasë tash sepse kanë folë mjaft edhe e nëroj durimin të uve që kini pas. E nëroj durimin të uve që kini pas sepse mosha ime afer 110 vjetorit e ka pas 100 tradit me i lëvdua për të mirë ata që kanë meritua dhe me i kritikua për të mirë ata që kanë meritua. U lutëm organizator, u të organizatorit të bime tona shqiptare, ti bje punës pak ma për shkurt, sepse unë nuk jam historian i diplomua, por këto i kam dy libra që janë shkrua në kohën e kryetrimit ton, simbolit ton historik, gjithës kastriotit, kur ka kenë Marin Baleti gjallë, ko shoki ti që ka nej bashkë e luftu bashkë, kjo është filozof ju një parë, Marin Baleti, shkrimtari ju një parë, që qka do që ka shkru këtu, këto së mërën me i hilë poshtë kur kushit, kjo atë dokument faktorë, historik e shkencorë. Po më gërmon me folë këtë fjalë, debati që i bajnë njërzit e trazumën men, edhe shqetsumën men e në shpirë, që flasin fjalë kundra simbolit tonë historikë e thonë, nuk e di ma ka kënë personaj, mitik apo historikë. Këto jo në faktet pra që kjo ka kënë në personaj historikë i yri. Une, po, unë që i moshës vjetër që kom pas rast në fminin ti me menej edhe me atër gjesë fishtën. Ju kini me thonë posa qina vjeç jeti. Unë jam afri qin vjeç. Edhe u thomi u që i lëtu afro moshës mos su frigoni mo vjetërsua. Se vjetërsia të ban kur gja. Kur gja nuk u ban vjetërsia. Kështu pra, me stilin fishtjan, që e dy fjallë po i flasë për herojin tonë kombëtar, për simbolin tonë historik, për krenarin tonë për jeshme, gjithë jeshme historike, që na duhet me kenë matë mburën se çdo fis i këtyre familjeve të indo-europiane, se ne kemë qitë një kryetrim që se ka gjithë kur kush të kështuzëm. Atëherë, e kujtojmë 600 vjetorin Zirëzin e madhë heroin e kombit, kampionin e luftës madhe kundra Turqisë Otomane, 7 vjeqarë për pengë e morën, nizam Turkut jalan Shkodën, por avel, kur se harove, edhe e krujen e shirove. Ti simbol i historisë, i liris e i pavarësis, ti atlet i qytetrimit, kampioni i shqiptarizmit, trim mbi trim atë e vërtet, i zith shekullit të 15, që deshti krali e deshti mreti, emrin tanë të bajnë për vetin, por gjergji ynë zoti i arbris, Skënderbe shpat e trimnis, principatat në jafrove e si një grusht gjithë një bashkove në një zot e një flamur emri jëtë sarohet kur. Krenaria i jonë komtare në rënosh sa malet legendare. U falenderit. Për në fund, fjalla fërëndruese dhe shumë të drejtë, i takon drejtorit të qendrës në Antërezë, Zotit Marjan Subi, i cili pas për drejtorit e kurtit drita, Zotin Mark Berishaj, me vëndëtarit,
i takon dhe merita për përgatitjen e salës dhe kokteit që do të vazhdoj. Pare se të janë mikrofonin Marianit, dëshoj të falenderoj edhe unë personalisht për pjesëmarrjen, për dorësen dhe për qetësinë që keni marrë në ndihmën shembullore. Faleminderit. Të nderuar Dok. Pjetër Kopaj, të nderuar ligjërues, përfaqësues të Shqipërisë e të Kosovës dhe kryetari i Vatrës Drita Mishno, si dhe të gjithë ju të dashur të respektuar bashkëkandidatë. Dhe jone që në emër të qendrës në Treza, t'ju përshëndes, t'ju faleminderoj dhe t'ju uroj 613 vjetorin e lindjes së Gjergjës Kasiotis Këndërveu. Sigurisht do të flas se kjo është po thjesht se fjalën e fundit dhe dëshiroj vetëm ta shënoj një kujtim timin që kur do ka arroj vitin 1974 kur kam qenë në Vienë, para se kam marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Muzeun Historik të Vienës ku gjendet shpata e Skënderbeut me mbishkrimin Gjergj Kasioti Skënderbeu dhe konsiderohet se në këtë shpatë i ka vrar më se 2000 tësh, mund të mërri me men sa tjerë jenë vra nga ushtarët e Skënderbeu që kanë pas atë shkollë të bukur për tina dhe të qëndrohen në një heroizm të matë. Une i uroj edhe një herë dhe dëshërit të njoftoj që kemi përgatitur një koktej simbolik, disa pije, disa ushqime dhe edhe një herë faleminderit nga zemra gjithë. Thank you.